sot armikun më të madh që e kemi në fëmijëri të hershme dhe në veçanti në moshën 0 deri në 2 vjet, është teknologjia. Disa prej fëmijëve reflektojnë në mënyrë të jetë negative, me qenë se nuk e zhvillojnë gjuhën të folunit, edhe me qenë se shumica e prindërve i ekspozojnë fëmijët në ekrane, në tablete, në telefon, në përmbajtje që janë shumë gjyrshe dhe ndonjëherë ajo nuk është as pak e dobishme për zhvillimin e fëmijëve në këtë stad të ndjeshëm. Dhe kësaj disa prej fëmijëve reflektojnë në mënyrë të jetë negative, me qenë se nuk e zhvillojnë gjuhën të folunit, edhe pse i ekspozojnë shumë gjuhësisë, por edhe për faktin që në ekran ka një farë ndërveprimi shumë pasiv, krejt çka duhet është me lëviz gishtin dhe nuk ka fare nevojë që të futet në funksion gjuha të folunit për me kriju një ndërveprim të mirëfillt. Rrjedhimisht rekomandimet e organizatës botërore të shëndetësisë, të institucioneve tjera janë shumë të qarta. Para moshës 2 vjeçare nuk bën dhe nuk duhet që fëmijët të ekspozohen në teknologji, por ta kenë prindrit atë kurajon, po edhe guximin, edhe durimin që të ndajnë 40 minuta, 45 minuta prej kohës së tyre aktive të ulen me fëmijën në një pozicion që është i barabartë me të dhe të zhvillojnë lojë spontane, të zhvillojnë një lojë me një qëllim specifik, qoftë ajo për njohje të ngjyrave, për njohje të emrave specifik, për imitim të kafshëve, sepse këto janë disa prej stadeve para se të fillojë gjuha e folur me kuptim, dhe mandej në rast se janë kryer të gjitha këto detyra paraprakisht dhe në moshën 2 vjeçare vrehen se mungojnë aftësitë e përqendrimit të vëmendjes, aftësitë e vetërregullimit, atëherë është e rrugës që të kërkohet një konsult me psikologun apo me ekipën multidisciplinare si parakusht për vlerësim. E qartë, mirë, po ndalemi këtu. Kur një vonesë në zhvillimin të folur është normale dhe kur duhet të na shqetësoj? Nëse kemi të bëjmë vetëm me vonesë në gjuhën e folur, përderisa fëmiu po kupton atë që flitet, kur kemi një fond sado modest që është i fjalëve, që mbrin 10 deri në 20 fjalë të flet fëmiu dhe është mosha 2 vjeçare, por nuk ka simptoma të tjera shoqëruese. Ta socializohet me fëmijët e tjerë, ndërvepron me fëmijët e tjerë, është në gjendje që të kuptojë mirë komandat e të tjerëve, është në gjendje që të qëndrojë ulur për 10-12 minuta dhe të realizojë aktivitete specifike, është në gjendje që të kuptojë funksionin e lodrave dhe të ndryshojë ato në bazë të mjedisit apo të kërkesës. Atë nuk ka nevojë për shqetësim në këtë rast, por në rast se mungesa e gjuhës së folur, përcillet edhe me mungesën e kuptueshmërisë së gjuhës. Fëmiu nuk e kupton atë se çfarë po flitet, nuk i kupton komandat apo udhëzimet bazike. Në rast se ka tendencën që të bëjë një tip të lojës që është stereotipike, përsërit veprime specifike në vazhdimsi. Në rast se nuk është në gjendje që të mbajë shikimin sy më sy për një kohë më të gjatë, le të themi se ajo dallon nëse është thjesht vetëm skanim, apo është shikim i gjatë sy më sy për të blerë dhe kuptuar emocionet e tjetrit. Në rast se ka tendencën që të ecë në maje të gishtave apo të bëjë veprime të cilat janë në formë të fluturimit që ne i themi flapping. Në rast se ka tendencën që në një mënyrë apo në tjetrën të mos përshtatet në mjedise të caktuara sociale dhe të refuzojë kontaktin me fëmijët e tjerë, atëherë këto shenja, këto simptoma korespondojnë me çrregullimin e spektrit të autizmit, që është jashtëzakonisht prevalent, është shumë i shpesht dhe është e rrugës që të kërkohet një vlerësim. Edhe tash kështu si po flasim, definitivisht jo, sepse injorimi në këtë fazë kushton jashtëzakonisht shumë në fazat të matutjeshme të zhvillimit dhe një konsult me psikologun, me logopedin, një konsult me ekipën multidisciplinare mundet me ndihmu jashtëzakonisht shumë në kuptimin e trajtimit, në kuptimin e një intervenimit të mirëfillt.